numri më i madh i minoriteteve, gjithsesi është ai i vlehëve, pastaj i hungarezve, i vlehëve, i shqiptarve dhe të tjerë, që gjithsesi shqiptarët janë dyfish më shumë në Serbi se sa serb në Kosovë. Madje edhe kompakti tyre geografik, sidomos në pjesën që ne tashmë po e quajmë me emrin Ushtarak Lugina e Preshevës, është fjala për Kosovën lindore, Preshevë, Bujanos dhe Medok, por edhe pjesa tjetër e heshtur, ndoshta më fatkeqja pas asaj që kemi të bëjmë me historinë e çamve në historinë tonë kombëtare, e kam fjalën për shqiptarët e Sanxhakut, të Novi Pazarit, Tutinit dhe Sjenicës, që janë dikun mbi 250.000, një pjesë e cilve asë nuk guxojnë madje të deklarohen si shqiptar, po deklarohen si bosnjak. Pra gjithë këta do të kishin shumë herë, shumë fish më të drejtë që të kishin një autonomi madje edhe territoriale në Sanxhak se sa thjesht një asociacion.